Të ndërruar shikues, do të flasim tani për ngjarjen e rënd të ndodhur një ditë më parë në Tiranë, ku mbetën të vrara 3 gra dhe u plagosën 3 të tjera, të cilat ishin të pafajshme dhe me ne në studio është psikologu Bledar Zeneli. Përshëndetje, mirë se keni ardhur në studio, zot Zeneli. Përshëndetje dhe faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ju. Për të trajtuar këtë ngjarje të rëndë në fakt që ka ndodhur dje, ne ju kemi ftuar sot dhe dëshirojmë të mësojmë më tepër çfarë tregon ajo. Përse mund të ndodhë ngjarje kaq të rënda? Në radhë parë, sinqerisht dua të shpreh ngushëllimet më të thella për familjarët. Vërtet është një ngjarje shumë e rëndë, është një tragjedi ku një person vërtet bën një masakër, ku është një numër shumë i lartë viktimash, por edhe të plagosurish. Është një ngjarje e cila për te dhimbje së madhe është një zile këmban alarmi për gjithë ne, për institucionet, për profesionistët, për familjet shqiptare, që të tregohemi shumë të kujdesshëm në fenomenet e tilla. Kemi të bëjmë një situatë ku një person, për arsye familjare apo marrëdhënie të tyre, ka bërë një masakër dhe është një tregues se si ndonjëherë situatat kur nuk trajtohen në kohë mund të eskalojnë në krime kaq të mëdha. Në fakt duhet të kesh një urrejtje kaq të madhe për të bërë krime kaq makabre, sikur se ka ndodhur dje, dhe jemi vërtet të keqardhur për viktimat, familjarët, po ashtu edhe për të plagosurat. Apo bëjmë si duhet çdo veprim kundër këtyre personave? Ku po gabojmë? A kuptojmë dot sa duhet psikologjinë e tyre? Përse ata i kryejnë këto krime? Shpeshherë të punosh me burra dhe djem të cilët kanë sjellje të dhunshme, më shkas dhe nga eksperienca ime disa vjeçare në drejtimin e programeve rehabilituese për dënuesit, është një punë e cila duhet të bëhet me shumë kujdes dhe duhet jemi profesionist për të matur dhe riskun të cilët çdo rast sjell me vete. Me sa kam lexuar në rastin në fjalë apo me sa kam vënë re, është një rast i cili është i përsëritur në sjelljet e tij dhe duket qartë që ka çaluar shumë si sistemi i drejtësisë, por edhe mënyra se si është menaxhuar kjo situatë. Në diënin time, zotria ka qenë i dënuar, pra ka qenë në institucionet e vuajtjes së dënimit. Zotria është referuar apo është kontaktuar nga linja e Këshillimit për Burra dhe Djem për të marrë pjesë në programin e rehabilitimit. Dhe në diënin tim ai ka refuzuar për të bërë pjesë të programit me arsyen e tij që nuk kam nevojë për këtë shërbim. Dhe në këtë formë nuk është vijuar më tej puna apo të kuptuarit apo të ndihmuarit të këtij rasti specifik. Po ai pranojnë gjithnjë për shembull që ka nevojë për ndihmë. Disa prej tyre ose që mund të kenë ndoshta probleme mendore, emocionale, refuzojnë ta pranojnë këtë gjë. Refuzojnë madje sepse thonë që unë nuk kam asgjë. Dhe organi përgjegjës është pikërisht truri që duhet të sinjalizojë këta persona, i cili tashmë nëse është i dëmtuar, si mund të vinë, por a duhet të ishin detyruar, sepse çfarë tregon fakti që një person vrasës ka qenë në fakt që duhet ishte pas hekurave ka qenë jashtë. Unë kam pak vështirë të fokusohem shumë tek pjesa ligjore apo nuk dua të bëj një gjë të cilën nuk jam kompetent. Por shpeshherë shërbimet rehabilituese ka një komponent shumë të rëndësishëm ku në momentin ku mungon bashkëpunimi nga pale i cili duhet jetë pjesë e programit, atëherë shumë e vështirë produktiviteti apo që programi të ketë sukses. Keni shumë të drejtë kur ju thoni që shpeshherë është e vështirë dhe po puna me persona të cilët janë agresiv apo ushtrojnë dhunë familje, por dhe më gjërë, është një target grup i vështirë që të vinë me dëshirë apo ta pranojnë një shqetësim të caktuar dhe të kërkojnë ndihmë. Sepse nëse shikojmë një kontekst tjetër, shpeshherë ata shprehen që okay, mua s'kam asnjë problem, unë jam mirë, nuk kam nevojë. Problemi janë të tjerët. Problemi janë të tjerët, dhe kjo është mënyra se si shpeshherë këta individ tentojnë që ta jashtëzojnë qoftë ndjenjën e fajit apo problemet e tyre dhe ta projektojnë ta shikojnë diku tjetër. Dhe po ne hasemi shpeshherë në rezistenca të tilla ku në fillimet e takimeve tona ata shprehen jo bashkëpunues, shpeshherë kanë tendencën të viktimizohen apo të justifikohen apo të minimizojnë situatat, por çdo rast është i veçantë. Në këto tre ndarje kryesore që un kam vënë si profesionist në këtë fushë, shpeshherë kam vënë burra të cilët janë të dhunshëm vetëm brenda në familje, kur janë individ të cilët shpeshherë jashtë familjes shfaqen si njerëz të qetë, nuk krijojnë probleme, nuk janë kontingjent për sa i përket drejtësisë. Ama në brënda familjes tyre, shpeshherë qasja apo sidhja që ata bëjnë kërshi familjarve, janë individet cilët kanë elementet dhunës, qo psikologjike, qo fizike. Dhe kjo rankim që unë përbëj, jo për të justifikuar, dhuna në asë një moment nuk justifikohet, dhe ka një ndryshim shumë të madhë me dizemërimit edhe dhunës, dhe shpeshherë, dhe pse shpeshherë meshkujt apo kjo tipologji, tenton të ngatroj këtë dalim,
zemërimi është një emocion i cili ndodh tek çdo qenie njerëzore. Pa mund të kontrollohet zemërimi. Dhe dhuna është forma se si shpeshherë njerëzit mësojnë, se si shpeshherë individët caktuar mësojnë t'ua bëjnë me dije antarëve që janë rreth rrotull tyre që janë të zemëruar. Dhe për sa kohë është një sjellje e mësuar, të gjithë studimet në këtë fushë ndjes në këtë fushë tregojnë që çdo sjellje që është e mësuar, ekziston mundësia që të çmësohet, të mësohet një sjellje tjetër e cila është më e shëndetshme. Në këtë ciklin e të mësuarit të sjelljes të dhunshme, studimet kanë rezultuar në 5 faktorë. Kryesisht është dhuna që kemi përjetuar, në familje, pra dhuna që na është ushtruar neve si individ, dhuna që ne kemi ushtruar, dhuna që ne kemi parë, dhe shpeshe ajo që ka është më rëndësishme është si si jemi ndjerë ne në këto element, pra si jemi ndjerë ne kur dikush ka ushtruar dhundaj nesh, dhe si si jemi ndjerë ne kur ne kemi ushtruar dhundaj të tjerve. Ky është cikli 5 faktorësh i cili konsolidon apo ndërton ciklin e dhunës tek çdo individ, të të dy gjinit. Por duke marrë parasysh kontekstin ku ne jetojmë, me shumë pa të drejtë, është dhënë një legitimitet meshkujve, ku shpar si një forcë apo si një cilësi pozitive, ku burrat duhet të jenë ata të cilët reagojnë dhunshëm dhe një sjellje më e kujdesshme apo e më kulturuar kategorizohet në një krah tjetër. Dhe nisur nga këto studime, atëherë ne në vendin ton po e vuajmë dhe me keqardhje më të madhe them nëse nuk ka një ndërhyrje multidisiplinare, do vijojmë të jemi në këtë pellgun apo në këtë vështirësinë e të menaxhuarit të emocioneve. Atëherë, zoti Zeneli, çfarë ndodh në trurin e njerëzve të tillë që vrasin, për shembull? Përse vrasjet më të shpeshta ndodhin ndaj grave dhe ju përmendët dhunën në familje? Për shembull, Esther Perel, që është një ndër psikologët më të mira në botë, referon që nëse këtë sjellje e bën jashtë familjes në punë, patjetër që do të jesh i larguar nga puna. Nëse e bën diku tjetër, nuk mund të largohesh pa pasoja. Nëse ti e bën në familje, atëherë do të thotë që pasojat ndoshta janë ose nuk ka fare, sepse tashmë me familjarin, një burrë që mund të ushtrojë dhunë ndaj gruas së vet, mendon që ndoshta mund ta kaloj atë. Por shumë drejt. A kemi një problem kaq të madh me dhunën ndaj grave në familje? Përse burrat tani janë ose jo vetëm burra, se mund të ketë gra të dhunshme pa i paragjykuar tani, për të mos futur vetëm një rëngjini, përse jemi një shoqëri kaq e dhunshme? Dua tani pikërisht aty tek referenca juaj. Shpesh herë ne si profesionistë të fushës, të gjitha fushave në Shqipëri, duke qenë që vendi jon realisht vuan nga studime të mirëfillta, ndesh shpesh herë kemi tendencën, dhe unë mendoj që është një tendencë e mirë që të uhazojmë studime apo si themi teori të caktuara nga kolegët tan kryesisht në botën perëndimore dhe shpeshherë hasim në vështirësinë të përshtaturit të këtyre teknikave në kontekstin shqiptar. Shumë të drejtë thoni kur nëse një vepër e tillë do kishte ndodhur në ambient pune do përjashtohej nga puna, por në Shqipëri kur flasim për kontekstin e familjes, pjesa më e madhe jona i edukuar që çfarë ndodh brenda familjes ngelet brenda familjes. Pra nëse të gjithë sjellin vëmendje sa herë prindit tan na kanë thënë që se na gjon komshiu, por sot se mos ta marrë vesh dikush problematikën tonë. Dhe në këtë formë, nevoja që ne kemi për të mbrojtur imazhin tonë, dhe nevoja që ne kemi ndonjëherë në këtë konotacionin që i japim familjes, çon në këtë plagën ku shpesh herë ne nuk e shikojmë të rëndësishme dhe njerëzore që të kërkojmë ndihmë dhe për njerëzit tanë familjes. Unë gjej hapësirën këtu të bëj një thirrje shumë të madhe për këdo në familje. Një person që të dhunon nuk do thotë që një person të do. Ne mund ta tregojmë dashurinë edhe pa dhunë. Dhe kur ne ndihemi të rrezikuar, qoftë nga antarët e familjes tonë, ju lutem të guxojnë. Sa më të rrezikuar jemi pastaj nga të tjerët. Ju lutem të guxojnë dhe ta denoncojnë rastin. E mirë kuptoj, nga takimet që un kam çdo ditë, ka një mungesë besimi tek qytetarët shqiptar për sa i përket institucioneve. Dhe me keqardhje dua të them shpeshherë me të drejtë, sepse shpeshherë janë gjetur në mes të rrugës apo nuk janë ndihmuar që këtë situatë ta çojnë deri në fund. Dhe kjo i çon në një pjesë ku ata të struken dhe të mblidhen aty. Shpeshherë kanë vënë re për të shkuar në për te origjinës dhe pyetjes që ju inicioni, pse ndodh pikërisht më tepër tek femrat apo tek vajzat apo tek gratë. Ne akoma hasim në një vështirësi ku familja origjinës ka tendencën që ta shty vajzën që të qëndrojë në familjen e saj. Pra për këtë imazhin, kjo frika nga divorci, për ndonjëherë dhe situatat e vështira familjare, çojnë që t'i jepet një pushtet i pamerituar burrit në familje. Dhe unë mendoj që shumë e rëndësishme që kjo situatë, kjo qasje, është shumë e vështirë të shkëputet nga konteksti të trajtohet si e veçantë. Okej, është lajm dhe të gjithë do të gjojnë, janë shumë kurioztar të gjojnë kur një situatë ndodh, por kur situata është në nivel ekstreme, është shumë e vështirë që ne ta parandalojmë në këtë nivel ku është. Por duhet
një progresion. Ti ishte apo, për ndaluar pak më herët. Tjetër të përshkatzohet. Sepse këj person ndoshta dhunën nuk e ka shfaqur dje, po e ka shfaqur shumë herë të tjera më përpara, ndoshta në episode më të vogla se sa në një dhunë kaq agresive sa dje, ku ishte ekstreme. Tashmë mund të ishte parandaluar, thoni ju, nga ana tjetër është edhe stigma, turpi, por edhe aspekte ekonomike të cilët familjarët, sikurse po përmendim në këtë studio, ndoshta e nxisin vajzën më së shumti që të qëndrojë në familje. Por sa e vështirë është, a kemi ne një problem kaq të madh, domethënë vetëm me gratë dhe apo i trajtojmë si duhet këtë autor? A duhet për shembull si mund ta rehabilitosh, ta trajtosh një person që është kaq i dhunshëm? Sepse ndoshta duhet të ekzistojnë dhe institucione të cilat ata të trajtohen të shëndetit mendor, të shëndetit emocional. Dhe nëse ata refuzojnë, duhet të jenë ndoshta familjarët që e ndihmojnë, por edhe familjarët ndoshta mund ta kenë të vështirë se vetë këta persona refuzojnë të shkojnë. Të marrin ndihmë. Gjej mundësinë të shpreh një shërbim që prej nga 2010-a, 2011-a funksionon në Tiranë, është linja e Këshillimit për Burra dhe Djem, kur un aty ushtroj pjesën e terapisë me dhunuesit, por dhe koordinoj programet aty. Dhe shumë e rëndësishme që burra dhe djem të cilët kanë shqetësime të tilla, të referohen në këto shërbime dhe të ndihmojnë veten e tyre. Por shpeshherë stigma që kanë, vështirësia që kanë për të kërkuar ndihmë, bën që këta individ të bien në grackën e varësisë, siç është alkooli, bigjozi apo elemente të tjerë të caktuar, dhe në këtë formë mësojnë se si të shmangin përgjegjësitë e tyre, dhe kjo i mënjanon, i mbyll në vetvete dhe është një rrezikshmëri shumë e madhe për vepra kriminale. Ekziston ky shërbim i cili e shtrin funksionalitetin e tij në burgje, në bashkëpunim me shërbimin e provës, gjykatat referojnë raste dhe kur bëhet një punë e koordinuar, në këtë qendër janë parë dhe raste të suksesshme. Ku persona të cilët janë dënuar për dhunë familje, pasi janë nështruar një program rehabilitimi 18-24 seanca, gjithmonë duke marrë parasysh edhe rëndesën e rastit apo strukturën e personalitetit të rastit, kemi raste shumë të mira dhe të suksesshme ku e them me krenari më të madhe, ku dhuna në familje është reduktuar dhe jeta familjare është rikthyer në normalitet. Patjetër nuk guxoj të them që të gjithë rastet kanë këtë mirë funksionim, sepse ka një sër arsyesh që e mbajnë. Unë isha pak më parë të shpjegoja tre tipologjit për sa i përket rrezikut që hasin. Dhe siç dua ta vijoj aty, kemi të bëjmë me dhunues që janë dhunues vetëm familje, dhe kjo kategori punohet shumë mirë në terapi dhe vërtet rezultatet kanë treguar që mund ta menaxhojnë sjelljen e dhunshme. Kemi të bëjmë një kategori, ndjes për kontekstin në anglisht, por nuk ekzistojnë fjalë në shqip që mund t'i përshtasim, quhen borderline ose dysphoric, që kryesisht kanë një vështirësi personaliteti ndoshta në të cilët kanë një vështirësi shumë të madhe për sa i përket mënyrës se si vendosin marrëdhënien. Dhe në këtë pjesë dua të ndalte në dy element që ne si profesionistë vëmë re dhe vlerësojmë. Kur dhuna është si një shpërthim i një konflikti spontan dhe kur dhuna ndodh si një sjellje e përsëritur për të kontrolluar dhe për të ushtruar pushtet. Në rastin e kësaj kategorisë të dytë ushtrohet kryesisht kjo pjesë e dytë e dhunës, pra një dhunë sistematike për të mbajtur marrëdhënien aty dhe frika më e madhe e tyre është braktisja. Dhe kjo lidhet me një historik. Mendoj që bashkëshortja mund t'i braktis, mund t'i ikë dhe ndoshta ndaj pastaj tregojnë edhe më të dhunshëm dhe marrin dhe masa. Dua të ndaloj sërish për të bërë një qendrim. Nuk dua që shikuesit të marrin mesazhe që dhuna justifikohet. Ne mund ta shpjegojmë si profesionist. Dhuna është gjithmonë e pajustifikueshme. Unë punoj me dhunuesit në një pjesë të praktikës time klinike dhe ju a bëjmë dije. Unë nuk jam kundër atij si individ që ai të marrë përsipër përgjegjësitë të ndryshoj, por unë kurrë nuk mund të akorcohem me sjelljen që ka bërë. Dhe kjo është një ndarje shumë e qartë. Fakti që ne po i shpjegojmë për arsye, si themi, të kontekstit profesional, por jo për të justifikuar. Dhuna nuk justifikohet në asnjë moment. Një person që ushtron dhunë, patjetër duhet të përballet me përgjegjësitë. Ndonjëherë një nga gabimet që ndodh, patjetër duhet të përballet me drejtsinë. Nëse një person i cili e ushtron dhunën si mjet komunikimi, dhe nëse ai nuk përballet me kufinj, dhe nëse ne dorim në këtë qasje që viktima nga njëra parë thot, haqë si shala do ndryshoj. Dhe dhunuesi nga krau tjetër thot, unë ja hodha paqë dhe këtë radhë, në këtë formë ne vetëm i shtrojmë rrugën një krimi në familje. Duhet të ndërgjësohen familjet. Dhe për më tepër, dua të theksoj, burrat të cilët shpeshherë ka një sjellje agresive në familje, duhet të tregohen shumë të kujdesshëm, sepse ky është modeli që çojnë tek fëmijët. Nëse referohemi literaturës perëndimore, studiuesit thonë që babai është dashuria e parë për çdo vajzë dhe është heroi i parë për çdo djalë. Mënyra se si fëmijët do e shikojnë figurën prindërore, mënyra se si fëmijët dhe kryesisht djemt do shikojnë sjelljen e babait tyre,
atëherë ka një tendencë të jashtëzakonshme që të prodhojnë të njëjtën gjë ose të krijojnë probleme të rënda të shëndetit mendor. Ajo dhuna që këta burra ushtrojnë familje, nuk është vetëm dëmi apo pasoja tek partnera tek viktima, por bën një pasojë, bën një dëm të parikuperueshëm të fëmijëve të tyre për të ardhmen. Sepse shpeshherë, sikurse unista të shpjegoja të ose të prezantoja 5 forma se si mësohet cikli i dhunës, kemi të bëjmë shumë me dhunën e përjetuar. Dhe në praktikën time profesionale tek linja e këshillimit, pjesa më e madhe e dhunuesve, kur ne i shkojmë situatave më thellë, vijnë nga familje me baballar të dhunshëm. Baballar të cilët kanë vërsësime, kanë patur vërsësime me varësinë e tyre, dhunën e kanë pasur një mjet komunikimi, dhe kjo është mësuar tek ata. Dhe dua të ndaloj dhe pak për të parë dhe kontekstin shoqëror. Me keqardhje them që Shqipëria, këtu do guxoj të them pak edhe media, në mënyrë të drejtpërdrejtë apo në mënyrë të tërthort, e promovojnë sjelljen e dhunshme. Promovojnë një model të një mashkull të suksesshëm, të fuqishëm, dhe shumë vajza ose femra mund të tërhiqen drejt këtyre lloj tipave. Dhe kjo është tipologjia e dytë dhe e tretë që është borderline disforik, por dhe tipologjia e personalitetit antisocial. Përse ndodh kjo? Ju duken më atraktiv, ju duken më të studime të ndryshme, të lezetshëm, studime të ndryshme shprehin qasje të ndryshme. Vihet re që këto dy kategori janë meshkujt të cilët nuk vinë kontakt me emocionet. Janë meshkujt të cilët janë showman. Pra janë atraktiv, janë karizmatik, i bëjnë për vete, si thosh. Kanë këtë sensin që ju japi një lloj mesazhi që unë mund të mbroj këto meshkujt e fortë. Ju duket sikur do të mbrojnë. Dhe kur tek vajzat ka një mungesë sigurie apo ndonjë ndjehen të rrezikuar, mendojnë që ky mashkull në krah mund të jetë ai që do t'i mbrojë dhe do t'i japi këtë mbrojtje. Dhe kundërta. Dhe më pas, ajo çka ndodh është që këta meshkuj këtë gjë din të bëjnë, sikur janë në një marrëdhënie, sikur janë jashtë një marrëdhënie. Dhe vështirësia më e madhe për viktimat është më pas që të shkëputen. Nëse kemi të bëjmë një personalitet borderline disforik, është shumë e vështirë që të shkëputemi, sepse vështirësia që këta meshkuj kanë për të ardhur në kontakt me emocionet e tyre, apo për të marrë përgjegjësi dhe për t'u treguar të rritur që kur një gjë nuk shkon, ne mundemi edhe të negociojmë, ata nuk e kuptojnë dot këtë gjë dhe më pas tu fillon saga e dhunës. Aty fillojnë pastaj që ta përndjekin viktimën ose që të bëjnë vepra sikur se ndodhi ajo tjetër. Pikërisht, dhe shpeshherë ajo çka ndodh është që viktima në këtë moment nga frika që përjeton, ndonjëherë dhe kur bie prej kërcënimeve të partnerit, nga frika që mund të dëmtohen anëtarët e tij të familjes, izolohet më vete dhe nuk kërkon ndihmë. Dhe tipologjitë të tilla dhunuesish apo meshkujsh kur e shikojnë viktimën e tyre kaq të pafuqishme, ata e shtojnë dozën. Ata bëjnë edhe më keq pastaj. Ata e shtojnë akoma më tepër. Linja e këshillimit ndër programet që ofron, për vite ofron dhe workshop-e në shkolla, në gjimnaze. Për më tepër, ka ideuar për herë të parë dhe ndërtoi klubin Bëu Burr, ku në këtë klub bëheshin pjesë djem të gjimnazeve, ku merrnin trajnime të caktuara për sa i përket të dhunës, etiketimeve, menaxhimit emocioneve dhe më pas promovonin peer to peer, pra tek bashkëmoshatarët e tyre, një sjellje alternative dhe janë marrë një sër fushatash. Unë do sugjeroja që ne duhet ta vijojmë edhe më herët këtë si shërbim, që do të thotë, ne duhet të vijojmë edhe me jo vetëm gjimnazistët, por në shkollat fillore. Dhuna është një sjellje e cila mësohet gradualisht. Dhe kur ndonjëherë shpërblehemi kur ne sillemi të dhunshëm, atëherë ne presim gjithmonë që ta shtojmë dhunën si sjellje. Gjithashtu është vënë re në tek zyrat e linja e këshillimit që një pjesë e madhe e dhunës shpërthen kur lidhja formalizohet apo kur kemi një martesë apo kur vijnë dhe fëmijë në jetë. Do të thotë ndarje detyrave, vështirësitë që kanë, kjo e vështirëson akoma më tepër këtë situatë dhe në këtë formë është shumë e rëndësishme që të ndërhyhet me programe ku burrat e djem të edukohen në mënyrën se si ata duhet sillen me fëmijën e tyre apo dhe me partneren e tyre. Në një literaturë shumë bukur gjermane nis libri në këtë formë. Për të mësuar të drejtojmë një makinë, na duhet X kohë kurs. Një kurs patente. Për të bërë prind apo për të prindëruar fëmijët asnjë ditë dhe nisme një pikë pyetje shumë të madhe. Na duhet gjithjetër ndoshta të mësojmë, sepse asnjëherë nuk mund të jemi prindër të mirë nëse kjo është një punë e vazhdueshme. Ndoshta edhe jo të gjithë jemi prindër, por nga ana tjetër mund të kuptojmë nga mirëritja e disa fëmijëve, të prindërve të cilët mund të kenë bërë një punë të mirë. Nga ana tjetër disa të tjerë shohim që mund të kenë ato probleme dhe këto varen nga një sër problemesh të tjera. Por sa i përket punës në burgje, bën një punë të lavdërueshme. Ju po thoni që ne ndihmojmë programe riabilituese. A janë gjithmonë të suksesshme? Ju thatë se jo gjithmonë e pranojnë. Stigma, turpi mund të jetë një pjesë, por në burgje hasni kontingjente të vështira. Dhe domethënë si reagojnë të burgosur ose këta persona që kanë një temperament të dhunshëm se jo rastësisht janë aty. Ne prej vitesh që nga viti 2014, pra linja e këshillimit bashkëpunon me burgjet dhe
vërtet dua të falenderoj stafin e edukimit të burgjeve për bonsencin që kanë, për mirëkuptimin dhe koordinimin që ne bëjmë. Linja këshillimit nuk e bën dot këtë punë vetëm në burgje, nëse ata nuk janë bashkëpunuas dhe ata nuk na ndihmojnë me rastet. Tek burgjet patjetër në këto vite kemi patur raste shumë të suksesshme. Kur e kanë filluar terapinë brenda në burgje, si një shërbim i shtuar nga stafi psikoedukativ dhe e kanë vijuar më pas pasi ata kanë dalë nga burgu tek zyrat e klinikës këshillimit. Patjetër ka raste të cilët nuk dëshirojnë të bëhen pjesë, dhe duke qenë që bashkëpunimi është në këtë formë ku ne ofrojmë si shërbim, përpiqemi t'i lëmë disa hapësira, por tek personat të cilët për shkak të mentalitetit apo për shkak të gjendjes tyre emocionale refuzojnë të marrin pjesë tek ky shërbim, është e pamundur që të arrijë një sukses. Suksesi është diçka që nuk është thjesht një lloj tek gjithë, duke përmendur dhe faktorët e sipërcituar. Pra ka të bëjë shumë struktura e personalitetit, si themi intensitetin, në çfarë faze është individi, rrezikshmëria që shfaq, gjithashtu një vështirësi që ne kemi vënë re është kur personat kanë varësi të theksuar ndaj alkoolit apo lëndëve narkotike, kjo e zvoglon, si themi, rezultatet apo suksesin në terapi. Por gjithashtu është shumë rëndësishme, ne punojmë shumë në sfidimin e vlerave, normave. Në kontekstin shqiptar, ka një tendencë ku burrat mendojnë që nuk ka nevojë për ndihmë. Por, në një bashkëpunim të tillë, është parë që ka sukses në rastet në burgje, të cilët vërtet ata janë në fazat e para të ushtrimit dhunës, apo është hera parë që ata janë dënuar, dhe është vënë re kur ata kuptojnë që ky shërbim nuk është aty për t'i diskriminuar, apo nuk është aty për t'i gjykuar. Por është aty për t'i thënë atyre e bëhemi bashkë dhe si mund të përmirësojmë gjendjen tuaj, qoftë familjare, qoftë emocionale. E qartë, në lidhje me atë çfarë ndodh në botë në lidhje me këto programe rehabilitimi, ndryshimi të temperamentit, anger management ose trajtimi zemërimit, ndoshta i trajtojnë ata. A kanë sukses gjithmonë, se për shembull ne e dim që në këto vende të Bashkimit Evropian ose të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në vende të tjera këto kanë sukses dhe janë goxha më të përparuara. Personat janë më të ndërgjegjësuar për të marrë pjesë qoftë në një program rehabilitimi kundër alkoolit apo kundër dhunës. Po në Shqipëri për shembull, a ekziston po ka shumë kjo pjesëmarrje apo përsëri kemi turp të marrim pjesë në to? Për vitin 2022, tek linja e këshillimit janë trajtuar 127 burra, ku 98 prej tyre ka qenë me një urdhër nga gjykata apo të referuar nga institucionet, pra nga gjykata, burgjet, dhe pjesa tjetër kanë qenë individ të cilët ata janë vetë referuar nga pra ose kanë kontaktuar vetë qendrën ose janë referuar nga familjarët. Kur flasim për suksesin dhe krahasimin e suksesit, është pak e vështirë të bëjmë një krahasim kur dy vende vijnë nga kultura të ndryshme. Shpesh herë kur ata dalin nga programi rehabilitimit, është shumë i rëndësishëm shoqëria aty jashtë. Prandaj nisa dhe thash pak sa rëndësi ka komuniteti apo shoqëria, nëse persona të thon shumë të tjerë. Nëse shoqëria apo komuniteti ku është, si themi, e mbështet sjelljen e dhunshme, atëherë këta individë kanë vështirë të vijojnë ta mbajnë këtë ndryshim qoftë edhe jashtë, shpeshherë të turpëruar nga mënyra se si çfarë tjerë do mendojnë apo humbja e territorit, ndodh që ta zbehi apo të na afatgjat që ta mbaj këtë ndryshim. Në këto vite më është dashur që edhe në vizita studimore që kemi bërë në vende të ndryshme europiane, shpeshherë programet e kanë të vështirë, sikurse edhe programi në Shqipëri, që të marrë përsipër dhe të thotë nëse ky programi do ketë 100% sukses, 70% apo 50%. Por, duke matur instrumentet që ne përdorim, por të cilët janë të përshtatura nga praktika ndërkombëtare, ne ka një tendencë që programi pak a shumë të parashikojë nivelin e riskut. Pra sa rrezik ka ky individ të bie sërish në këtë sjellje të dhunshme. Dhe në këto element janë struktura e personalitetit, nëse ka probleme me varësinë. Shqipëria është nga vendet në Europë, nga vendet e vetme të cilët nuk ka një qendër riabilitimi për varësinë, e cila është shumë e rëndësishme që të iniciohet qoftë nga institucionet shtetërore, por pse jo edhe nga si themi, për varësinë ndaj drogave dhe alkoolit ekziston ndoshta tek spitali që mund të jetë një ndoshta një pavion, por nuk ekziston një qendër e mirëfillt ndoshta. Unë po sugjeroj që të jetë një qendër e cila përtet detoksikologjisë, pra pjesës si themi mjekësore, ku personat shtrohen dhe trajtohen nga pjesa fizike për pastrimin e alkoolit, por të ketë një qendër të mirëfillt që i trajton edhe nga ana psikoterapeutike. Programi që ofrohet tek linja e këshillimit, dhe pse shpeshherë terapistët këshilluesit aty kanë përdorur backgroundin e tyre apo kualifikimet e tyre për të ndihmuar
përsa i përket varsis, kryesisht është një program i cili i referohet asaj që ka dhe ju cituat, anger management, pra individ të cilët të kuptojnë originën e sjelljes tyre të dhunshme, të kuptojnë faktorët eskalues, të përpiqen të kuptojnë anët e tyre të forta dhe se si do mundet më pas të bëjnë të përshkallëzimin dhe të mësojnë të ndërtojnë një sjellje jo agresive. E qartë, a jemi në një shoqëri e dhunshme dhe në fakt a nisë nga dhuna verbale, një pyetje të fundit sepse jemi në limitet e kohës. Ata është mundur të shërohen këto raste të këtyre burrave të dhunshëm, pse jo mund të ketë dhe gratë të dhunshme? Me keqardhje e them që po. Ne jemi një shoqëri e cila e promovojnë dhunën. Pra shpeshherë kemi fut pjesa e sjelljes dhunshme është futur në këtë, si themi, është futur në këtë karakteristikë e një mashkulli të suksesshëm. Dhe këtu dua të bëj edhe një parantezë. Shpeshherë kur ne jetojmë në një vend ku ne ndihemi të pambrojtur nga institucionet, apo ndonjëherë ne humbim besimin nga institucionet, atëherë aktivizohet një nevojë për vetgjyqësi. Dhe këtu mashkas jo vetëm tek dhuna në familje, por edhe tek të rinjt nëpër shkolla. Nëse hedhim një vështrim dhe shikojmë ka një nivel shumë të lartë të dhunës tek të rinjt, por këta të rinjt të sotshëm, nesër do jenë baballar. Dhe kur ky model sjellje mësohet, patjetër do transferohet edhe në familje. Dhe në këtë formë mbahet zgjuar ky cikli i dhunës që un përmenda pak më parë. Dhe shumë e rëndësishme që programet të ndërhyjnë seriozisht në programe edukimi, mundësisht deri në kopshte. Pra ku fëmijët të mësojnë si të menaxhojnë zemërimin e tyre. Se kemi parë ato vajzat para disa ditësh, nëse mbani mend, tek vajzat gimnaziste që ishin deri tek 15 vjeç, një sjellje alarmuese, një sjellje që na bëri të ndiheshim keq të gjithë ne, që nuk domethënë janë disa ose nuk janë prindër, por edhe ti je prind, është e vështirë sot ta edukosh një fëmijë, aq më tepër vajza me një fjalor të papërshtatshëm dhe të dhunshme në ekstrem, duke tërhequr bashkë moshatarën e tyre zvar, në një kohë që ne imagjinonim në periudhën tonë të paktën, por qoftë edhe tani, e donim shumë njëra tjetrën dhe nuk e imagjinonim dot të arrinim në këtë lloj ekstremesh. Si ka mundësi gjithë kjo dhunë, nga prodhohet gjithë kjo dhunë? Po, dhe për më tepër po të mendosh që unë të guxoj ta them që kjo është vetëm maja e icebergut. Këto janë dy raste të cilët janë transmetuar në media, por aty jashtë vërtet ka një dhunë të jashtëzakonshme ndër mjetërimve. Dhe shumë e rëndësishme që hapësira televizive të shfrytëzohen më tepër për programe edukuese. Po të shikojmë teknologjia dhe të gjitha ato. Patjetër, teknologjia, media sociale, shumë e rëndësishme që të ushqehen me materiale apo të ushqehen me emisione të cilët promovojnë. Unë kam vënë re, në Shqipëri mungon rol modeli i një vajze apo një djali të suksesshëm. Shpeshherë të rinë kanë tendencën të ndjekin rol modele të cilët në strukturë janë disfunksional. Ose janë të dhunshëm dhe pastaj duken sikur janë disfunksional. Nëse ne hedhim vështrimin dhe shikojmë vetëm si themi tekstet e këngëve të cilët janë hit tek të rinjt apo modele të cilët shpeshherë të rinjt i marrin si pika referencë, si model, vërtet janë modele të cilët janë shumë disfunksionale dhe shumë destruktive, dhe të cilët këta të rinj sot po i ndjekin, dhe kemi një krizë shumë të madhe për sa i përket adoleshentëve dhe prindërve. Pra një fëmijë që shikon babain dhe nënën që ushtron dhunë, ndonjëherë ka shumë vështirë të qëndrojë me ta dhe të menaxhojë zemrimin e tyre, dhe ka më të lehtë të shkojë në këtë gratskën e shoqërie që e promovon dhunën. Është një formë se si shmanget patjetër. Është një formë se si shmanget gjithë kjo dhimbje e madhe në familje. Kur unë shikoj dhunë, shikoj shumë dhimbje nga brenda. Dhuna është forma se si ndonjëherë individët fshehin emocionet e tyre vulnerabël, si frika, trishtimi, lëndimi, dhe është një nevojë për të qenë më agresiv në këtë gjë. Po. Zoti Zaneli, ju falenderojmë që ishit sot me ne në RTS 24. Ju urojmë suksese në punën tuaj. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit shumë për ftesën.